Anadoli e Stamboli, historin time e din. Pyet një herë si kom jetu, pa atë dheun, pa shqiptarin. Qyteti i Izmirit në Turqi është atraktiv për bregdet. Në këtë qytet bregdetar jetojnë mbi 6 milion banor, prej tyre 1.6 milion shqiptar. Nga kujtimet e familjes sime e kam rujt një blistë e bar. Më kuptoni aman, asa dhe mbje kam. Shqip nuk flas, por jam shqiptar. O, mirë si edhe o shqiptar. Lidhjet farefisnore dhe shëkullore të tyre nuk e cenojnë askënd aq më shumë që dhimbjet dhe malli i madh familjar e farefisnor e kanë popujt e Ballkanit, që janë shpërngullur në Turqi në të shumtën e rasteve nga presionet shtetërore të të gjitha regjimeve serbe, u jep legitimitet të përgjithshëm që bashkëpunimi i këtyre popujve të jetë më i fuqishëm dhe më i natyrshëm se sa ata që i kanë dëbuar këta popuj në Anadol. Edhe faktori shqiptar, edhe ndjenjat e heshtura shqiptare njësoj si shpirti i tyre, që njëherë të duket që nuk frymon mirë, e herën tjetër të duket aq i fuqishëm, njësoj si që është trupi shqiptar. Aq i fuqishëm dhe aq i shpërndar, por njëkohësisht edhe i lënduar. Arsyeja është se shqiptarët kanë shekuj që e marrin udhën drejt Turqisë. Në kohën e perandorisë osmane, ata ndjeshin qytetarë të saj, por pjesa më e madhe e tyre ka vajtur për shkak të represionit dhe dhunës së përjetuar nga shovinistët fqinj. Kjo ka bërë që edhe niveli e migracionit drejt Turqisë të jetë një matës historik i dhunës ndaj shqiptarëve në trojet e tyre në Ballkan. Bie fjala në periudhën e luftës ruso-turke apo të luftrave ballkanike. Fluksi ka qenë shumë i madh qoftë nga Kosova e Maqedonia për shkak të represionit slav, por edhe nga jugu i Shqipërisë dhe nga Qamëria për shkak të represionit grek. Apo më kanë zënë që sheki emën edhe ndi emën? Emën e kom Islam. Po? Thojë adin, ti që po do më dojnë për dytit, Turan. Turan? E, Islam Turan. Po? E që sheki pas për porë? Për porën, njëve në thonë Simnic. Simnic? Simnic. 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 Simnic atë është në Kosovë. Ashtu. E po, tonë kur ju nërë për atjetë, për i vështërnës që ndonë. Se Simnic atë për Simnic. Për Simnic, për Simnicës. Në qëtërnës? Për i vështërnës që ndonë, për i vështërnës, ju nërë në Turkije. Cëllë vetë mundët më konë? 1919. Po shështarë për i familjes tonë dhe i taj? Bab Gjusha. Bab Gjushi, babës te. Ere Bab Gjushi, ja? Bab Gjushi, ja? Po, Bab Gjushi, babës te, e ka pas emnin Nezir. Bab Gjushi, ja, e ka pas emnin Mehmet. Ata je na këtu? Po. E baba jëtë? Baba jam këtu li. Qështë ka posë emni? Nevzat. O li e këtu? Po. Edhe ti po dihet? Masi baba u li e këtu, edhe unë këtu. E sa rëbë, sa antarë familje e nërë prej vëqitesh në këtu? Prej vëqitesh në Bab Gjushi i babës. I babës, 4 vlasni ishën për nërë. Sa 4, Neziri. Po. Bajrami. Islami, edhe Hasan. Ata i nërë këtu? Ata i nërë këtu. Me familje? Me familje të vetë. E Bab Gjusha të tonë, edhe Bab Gjusha jam konë. 4 vlazni. 5 vlazni, ba. 5? Po, Mehmeti, Jahjoja, Recepi,
edhe ka një masanina këtu, i kanë bërë babgjyshit matë edhe 2000 këtu, me qëtër gru. Masi është orë këtu? Masi është orë këtu, edhe 2 djelë, me qëtërës gru, 2 ari vjerë i sakit, 5 një bërë, regjepi. Baba jë të një? Baba jam 4 djelë, 4 qiga jë bërë edhe. Tu jë ndikë? Tu jë ndikë, vetë. Një zia, një zoti, be zoti, basria. Qikët, sebati, velovati, një hajet, një hajnë i dojnë, në? Edhe naziri. Katër qikët. Katër qikët, katër djetë. Katër qikët. A jenë gjallë të ato? Jo. Ata tonë djetë një dekret. Veç halat i konë. Në hala i dojnë, motra. Hala? Hala, motra babës. Në po? Të po, që ato janë gjallë? Që ato? E te, e familjes tonë të personali, që ka ki për fmive? Për babës tam, në gjasht jena. Gjasht? Po. 4 djelë, 2 qika. Qëka ke botë në jetën tonë në këtu? Qëka ke punë? Jeta jam, une kun punu që të një makina kimja i dojna. A shiris është, 28 vjeqa të kun punu, e ju më dollë penzi, që ta shtu penzi, jo, që. Te ju më hinë punat, 26 vjeqa ju më hinë, ku ju më punë, ju më hinë punat, knjena, tani këna mjëllë zuhonë. Me dohan i nga mëllu, të famu kemë një, të gru, që... A kini posë shumë tokë? Jo, por tokë s'kina posë. Për i babgjyë që qa nga ka me, që është ka dhe 15 dilema, 20 dilema, që ka të pasi. E kur, që është? A shë jenë pension? Po, pension, jo. Që ta është, 28 jetë atë këtë. E vlasnija, edhe një vlohan që atë nga të njeve, mënë e rajit. Për aty të bu, e këtë të vazhidja një unë u dojë që ta të nëzi, frikë që të mujë, në demirë qërik jam. Demirë qërik? Po, edhe një unë në matë kam unë bu të nëzi me dojë, edhe në demirë qërik. Mirë, ty baba të ka le këtu. Po. Ti ke le këtu, edhe gjuhën shqipe full ka qëmire. Që shë spjegoni shumë? E po, që ta shi ka dhova ti nga mëne, na, ma në nga plakit e shumë, gjyshës. Po? Nënë shumë? Nënë shumë. A gjyshës, në nga plakit? Në nga plakit. Falirin dhe. E, bab gjyshit, baba plakit. I dhe shumë. Kur, na, të shpia, kur, që zdi shumë? Nënën? Shqiptarë e rinë pojë, ere baba shqiptarë, ere në nga fjokështë, kretë, po ingjët, ingjët dojnë atë, grave. A i keni morë që ti katunët? A i keni morë? Që ti katunët jo, në nga jam u konë për gjërën qojë. Për të mavalive. Mavalive? Po. Ere, që... Nuhën akti, gjohë pyqës e kam të tokë, baj vogli, miqë, nuhën akti në pej urlës e këna mërë, ajo përbëmër. Ere dynë përbëm këtu të bërë, në miqëja maj mëllë, ere i treti miqë, një kojë shirë, përbëm për qatim dhe u marë. Sa shpi jënë në këtë pëshatë, para përsishtë? Këtë pëshatë jënë kërë marë shumë se një qenë, e që ta shion vetë, asë. Se dive 4-10 pasta të shpite. Shkru në qytetë? Në qytetë, ole unë ju më shkuatë. Me verës për mi që tu, që shpia që u mjetë për bëmës. Ere shpia po këshyret, sa po vi verës këtu porrina. Po ndërjeqet, po ldive, po... Po pastive? Po, po, se milion, qashtu prishet për 2 vjetë, 3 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 vj
E ti, qa ki pe fmive ti? Uleu koqe a me. Mi, une s'kam hiq. Jo. Jo. Mi shko ke vetë si drita, mirë, po... Drita, a drita si por fenere, a qërë shumë si fenere. E ti qka është fenere? E o qyshi o dhe. E ti qka është mama? Po, qyshi o me gazë, me... Me gazë. Po, qyshi o e fenere në vekë, me vekë, qështë me gazë, me vekë. A po mund është për jetu me penzion? Po po duhet me mu jetu? E qashtu duhet? Se që ka thonë ajë kumën, ajë penzioni është te që tu, ti ne zga shle atje, nuk e më rrimë. Qyteti Izmirit gjendet në perëndim të Turqisë dhe është qyteti i tretë për nga madhësia në Turqi, pas Stambollit dhe Ankaras, edhe si që është e njohur si limani më i madh në brigjet e detit e gje. Është një qytet i vjetër antik, me një histori 8500 vjeqare. Logaritet si njëri prej qyteteve më të vjetra urbane në botë. Emri i tij i vjetër nga koha antike ishte Smirna, u thuhet që është emri një gruaje luftëtarje dhe mbretresh. Izmiri njihet edhe si vend me shumë investitorë të huaj dhe kapital të jashtëm të investuar në Turqi. Edhe ti jende përjarje prej këti fshatë. Cila është përjarja familjes të? Kur ka njërë, qësh ka njërë, apo i din që do, që ka po i din këtë? Për familjen tome. Po, e di parë nuk ti shumë mirë din gjuhë, që edhe ti këni këtë gjuhë. Pse nuk e din të shikyrë? Në kadal, kadal. Se këta një në rinë që vetë. E ti në pshatë? Unë në që të katonë. Shumë katonë. A i thunë i katonë? Na katonë i thunë. Qëka din më thonë për familje të? Qështu, qëka të deshë? Ishë për shumë është? E gjënë dhe vashin dhe? Jo, e gjënë jam maja. Baba në sulalesi, ne sulalesi. Biraz heyecan yaptım, şimdi karıştıracağım şimdi. Aç bak da yaka bak. Koca top kudu me dit, unes piyatiye, unes provuz bir fotoz ver, etnu unes ver. Fonte. Rozaryon kumat. Ona ne unes? Po? Doğay, çiko akü. Etnu unes rozaryon kumat. Hada yon kutu, koşiydiye. E ti kur ke dalë në qytet? Kjo li e në qytet. A një li? Jam li në qytet. Në qytet ke li? Dërsa baba ka li në këto në katun? Jo, edhe... Jo, ara e në katun së konë. Jo, edhe a i ka li në atë në qytet. Nënën e ti në këna do në uze në qytet. Te baba. Nëna e në këtë nënë, këtë fshatë. Kjo nënën e ka posë këtë katun. A nënën e ke posë që këtë. E ka në do në qytet. Po, në. Sa fmi kanë posë printu? Sa fmi, sa djemë? Po një mëjeta, ka të shanë në nërë? Në nërë, onë ka një mëjeta. Një mëjeta, një mëjeta. Tonë qytet? Jo, këtu jo, jo në le, po një në qkepa, qëta të qika, qika ka po. Daja i këtu. Dove t'i ka këtu ki? Qëtu në qëtë ka të zdoj? A shkojnë të dojtë, a vjenë shpesh? Po. Qëka bojnë ata të tullë këtë të tullë? Qështë rullojnë ata? Pullojnë tokën? Tokë s'ka metë këtë të tullë. Pse s'ka metë? Pse ka krashit pa frikave. E bojnë hekra me kamionat këta dojtë e këtina. Qështë të këtë rullojnë? Qarë vjenë me gjemi po vjenë, po vjenë, hekra këqitë. Qitën poshtë, e marën e qesën në gjakë i qkërinë, e i marën të rinë. Ata me kamionë, pe gjemi që i bojnë në fabrika. Me kamiona jënë, na kamiona i dojnë a gjithë. Po kamiona dhe na. Po, dhe na. Gjere që kjo? Mirë. Ka drejtë. Po, po. Rinia. Rinia, po. Lasin e qështë, qështë e kanë fundë? Këtu katuna? Ha, katuna. Rinia, eskisi gjibë dhe ishim gençler, eskisi gjibë konuşam ura. Po, qështë të qështë plashë unë e ty, po, neve, edhe dojtë e kina qështë i bjena.
edhe ata duhet e tina këtë qehë partit, që këtu shkoj të shkia. Folëm, neve me folë turqisht këna vjen ma zotë. E shqip me folë, ma rahat, ma kolaj pëna vjen. Kolaj pëthom turqe janë. Po dhe po, kolaj, edhe na i folë kolaj. Bravo. Kemi një projekt për rinia, gjuha shqip kurs. Kurs? Kurs. Në zmera kemë qëtë. Po, këtu ose shumë ofër një vend, Alia është. Po? Alia. Alia kaç kilometrë? 15. 15 kilometrë larkë, një qytetë. Po? Ose atje një kurs gjuha shqip për rinia. Kemi një projekt me shoqatën, me komunës bashkë, me komunën bashkë. Po? Kemi një projekt. A shkoj në rinia, a shkoj në rinia në kurs? Qëtash? Po, tash pandemija, problem. Po, problem. Po. Masa ne, kemi një projekt për kurs gjuha shqip. Gjuha shqip. A ka rini që shkoj njës? Po, po. Po, ka. Rinia shumë ka. Ka shumë? Po. Që e mësion gjuha shqipa? Po, lajmë. Mu s'po më marget që më mujtë më mësu. S'po mësohen. Une e kena një matë më voglën motër e kena në Turgotlirë. Turgotlirë adem se dhe Manisë. Manisë është lidhë për të Manisës qytetër. E aty ata e kanë qashtu që pëtu të fish, kurs, e dernek na i dojnë atë uqe. Shëqat. Shëqat. Po, e kanë kurdis, a i dhe ndrejon për dhe baba vetë falke mirë së kur na. E a i dhe ndrejon jo, vlasdje jo. A kanë dhe ke, unë na përshkojnë a më mësu guë aty. Po e ty dhe, unë dhe s'po besoj që kini më mujtë me mësu jo. O shku e kapitis, po si po 2 fjot, 3 fjot së një fjot. Aja që ka thonaj, pa ja qitë ke i dhojës me qitë në ryshe, së me mësu, është ma në ryshe. A në keni fajet ju, plesht? Po i kena kretë fajet. Plesht, a i baba i vetë, unë që po të tëmë, a i që po të ke mirë, baljopje në ta. A i folke mirë, e po t'i tjetë, edhe përmona vetë u konë shqiptar, edhe vetë u konë shqiptar, edhe folke mirë, edhe në përmona vetë, edhe aj. E djelë, mi mërë mi këqyrë, jo, së më folëshin. E pëse së folë në shpenjeri shqipë madhe? Ate kur t'esh për jo është ta folë turqe. E që shëpuna të martesat, apo martohën djemë, edhe qikat shqiptare me venalitë. Jo, ato s'pelipëm, heq. Heq jo, a? Po, ala pak, shumë pak. A qashtu me gjithë ma milion s'po? Nuk jenë atë tjerë në halë qashtu. Po, veç, a këshirë një me gjithë, po? Po, me gjithë, po. Qato e lipëm, po? E s'u për gjithë. Shumë atër për duhet. Po duhet, me tërë që e lipë. A i festo një festat, bajromat? O, bajromat, qysh jo, në qashtu i kjenë në kretë. Notën e modhe. O, kretë. Jenë a gjiro një Ramazonin. Po, kretë dhe Ramazon dhe këmë gjinu, re. Se këmë gjurë, mi jëm kënë ja këmë njësë, anë jëmë njësë që e lukë, dikur, tali kërë këtu, qështë e një nënë, që e një nënë, amë. Une, mu vjenë dorë, a këshomin me pritë, mu e konën e pa në gjinu, e ata që jo të gjinu në kretë, mu ndohër që une e diska ku më po fjeqë, që ashtu më ndohër. Nuk e minë vetër mirë. Hitë, keqë më ndohër, e që ata së mëj me lëvër. A shkonë në Kosovë? Jo, së konë mëjtë me shkonë, hitë. Kur njetën të mëzë? Më marak që ku më posë, me shku, kur që të sërë dhe njësë kësha? E, në kina posë, jënë shku i nërë, bashkë një
Mas ti u të shku Luxemburg, Rezvan. Rezvan, Bajram, ditën e ditës, Bajram, minë e këmë ditë. Unë pahala me si telefoni. E kina folë, 6-7 hera ju orë të tërë. A, kom që e vëllëka e një më pjekë në mëri. E po, s'ku buhet, eraj, o shku që 2 vjetë për veç në Kosovë, s'ku mund në shkuarë. Shukur, na? Ata ju në punë të mavali, e baba vetë, nëna vetë orë shumë, e baba vetë një arë gjyë. Babë gjyshi tina u ardhen, 1974. Atëherë, mësë pari, na i dojna babës nënës dhete. E po, dhetja dhe atë pijqës e ka posë. Babë gjyshin e qatirë të vëndë. Dhetja u shku 2 herë atje. Nëna u shku 1 herë. Doja u shku 2 herë. Ju në shku ata. Se, ata ju në punë Mitrovicë. Kisha qef, ma boj kjaj, boj që ti rëdvonit, Jusuf e ka posa, Islam, ajde, dhe kje krejt, qa ki paguin, ku ta boj, jo, nuk e kom për paguin, ku s'muj me shku, ani, su bo, s'muj ta me shku, e ishëm pun, e su, kur qësë nuk o bo, e shtas në mua, me jesë fortë po mui. Ha, unë e qysh kom qërë me shku, kom qërë me qyshku me kjerë me shku, ton t'i kërku, e ton t'i po, e ton t'i po. Se e po pdoj e me shkon me balon kolaj. E u shkoj me balon, po hip, të është drepa ti. Veq aty i njohë. Ti pëdën me po. Ha, që ashtu kisha qërë. Si shkona, se përta. Unë e përtëm që të sanë si kama. Më për mu më që më arë. Ve, është e me mujtë me mu që e më arë dhe më. Shko më së mu ishte. Unë e mu që më jesë, sot qërë me shku, ja dikon ja. Te nësë është, ne me tu një unë im vloj, ja dikon dhe posh nga vjeti. Sa vjeti kite? 65. Kiri? Kiri po unë kisha marak kështu e veqa, që kushën, që e muaj në një. A i të shkru? Jo, si kom shkru, veq e kom shkru. Si kom shkru, si unë i kom muaj në një. U ti i kom muaj në një, po ata tjerë? Ata tjerë, që jam su për me nuk të ofi vlasnija, se ata tjerë, mi jam ma vlasnime kom, ata nuk... Si e interesant, mirëte. Po mi që një aljon të shkru me bre? Valoj, një aljon, bel që ka që bërë, o ka një, ajtë maj mëru, gogli vloha një qike ka, hajde ma bërë. Ajo më thëtë, një baba më udo, hajde më thëtë, mësëm shëmë. A bre, këzëm pëtë mësoj shko, që të pëtë mësoj, që të për adron. Po mi që ku të shkru ish? Po, me shkru. Jetë që aty? Jetë që aty, po, po, atë si ko qitofa. Po si qitofa? Këto aki i borç? Të bolla borç, po, të mire ki, po. S'kina, se di, s'kë... Korat, ti ko kiri, ti va të borë. Për gjithë ditë me shkru, ka që ka, që ka një faqë o borë? Unë e ka njerë i ka zoj, që aty me shkru. Mi me të vlasnime, se ata i kom pune. Na i dojna, së kërë me posë të runa, adin? Aha. Gjaminër kështë këtu? Gjaminër këtu? A shkoni një farë? Shkoni një farë? Qështë? E për Ramazan? Gjodja? A shkoni një për shpëria, së kërë për porën kësurë? Jo. Jo. Se Gjodja e ka pagumën për i dërgjavë. Për i shtetit? Po. Ma për fara, kur jo më konën, unë e mojnë, men që hoqës, unë lezën, këtë unët, na i dojna muhtari, i lezën. Miftari? Po. Na i thomë atje miftari? Po, miftari, edhe na. Miftari këtë unët? Po, i këtë unët. E më lezën këtë unët, gjithë që dha shpi, për i momin për Ramazan, që ka që këna me lezën, i lezën,
e shpijem shpij, i kanë ndjerë, edhe ja kanë pak në rrimë. Hokën, hokën. Hokën, hokën. E ja kanë paku, edhe gjithkush kanë iftonë, e kishë borë që mja dhonë hoqës. Ja me mojnë me që të shpija, ja mja që hoqës, mja bo gati, gjithë që iftarin. Iftarin, e për shpija dhonë hoqës. Ja me mojnë hoqën me që të shpija, në zafirë. E dhe na që ashtu e për pas? Viste na hoqë a shkurë në shpi, konak në konak. Jo, na for, ka pasër në konak që e mere, qënë dhe të na pak shqytarë jena tu që i thonë të të gjë, ja, një që shqytonë i se di, mshe, po atin. Pak ma fanatika. E, po, gjithë konë të shpi nuk e shtin. Ma fanatika. A, ty të ka, mone. Po. Po, atin, të shka, ere hoqë jetë, e asë një, e thonë që hadë e thonë të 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 unë në shtje, po. E po kësë e ka, jo, nuk e mërë nuk e qënë, ja po ke gati sotën, e ja që kitë. A ka këtun ka tun familje që kanë ma shumë antarë, një shpi që jetojnë? Për shemë, dy vlazën me gra, dy baba me 5 djema. Po, ashtu pak u metë. Pak? Pak u metë. Që ashtu, unë e... Po se spëjlojnë gratë, po i dojnë. Po e që... E s'kiden dafër me dhe s'kiden. Ha, o bërë, na, i na kun vest mi, mi gjallarve, kur u mlerësëm në kur ishëm të mi, ves mi u bëshin 25-6 mi, u bëshin një sopësh. Atere, qështu, në për këto muasa nuk ka në kokon, qështu muasa qërë. Qështu ashtu në për të pojnë apo. Atere në tokë një sinit ma dhe, e kishëm e u mlerësëm të mi ajri, mëset ajri, mëllat ajri. Qështu honë që mbërë. Unë e po të falenderoj shumë. Erë unë e po të falenderoj. Ne i ke thonë dosenet mira. Valla, nuk e di që. Ne i ke thonë shumë kjarë. Shumë shqip. Valla, që unë e kom qërë që më posë nërë, anë më lërë dhe më bu më sabë, më njohëtë, më asif, më folë. Dhe e kom zhikë që me fërë shqipë. Ka foli me kakinola më. Me një mësafir për tjetë me fërë shqipë në mirë. Që të kom qërë? Faleminderit shumë. Lofsh 100 vjetë. Jo, ishë valla 100 vjetë. Po, po, po. Jo, jo, 100 vjetë shumë po. Aloha që ka thunë që jo. E ti që ta shtis për më ka zonë hiq, jor, kush je, peku jor. Ti mu më vete mira ma. Qashtu, unë e marë pej peja, ti një për peja. Peja në qyshu, e di kom një. Qa ti kujshije me nga. E kemi një televizor shqiptar. Po. Shqip. Po. Edhe një radion shqip. Po. Edhe jemi, na jemi, unë jam prej ku e lindë Ibrahim Rugova, a ke ndëgju për Ibrahim? Ibrahim Rugova në një kom një, po. E ki doshtë? Qysho? Jani, me në gjovë se kom gjovë. Po dhe? Ama, ja kom një amin, ere... Kom po atë qërë me ngu bile, me një bile. Na, pej që aty hitëm. Pej që aty, pej qytetit Ibrahim Rugova si jemë. E kur të bojnë këto, kemi mi aqiu ka dris, e ka me të apru për ty me po. Që une, engo e këqyri qasi në internet. Në internet. Një tuk e qëkryu Kosova që i një. Shumë her, engo i po vja, po dhe të mërën, ati qasë po dhe. Po pe luftë, qaj që ka hjetë në luftë, qëshë, katë une një kanë shkjede, qëshë kanë. Po, i kam bo zullu me qyshë, që ato kolmoj? Hej, të kujnë? Po, mëj me qyshë, po kojnë. Po kojnë? Po se zërë? Ha, që ka djetë? Ka djetë. Po që ata kom qef atyën, për me po që që... Aj... Ati që... Që ta... Shqytarët e tonë, që ka një kom qef në shkullë me ngurë, me një.
opinion e që ati po ati i këshirë, ama sukur me ti me mund, me full e me më kazu që të një gjemë shumë ka një shumë ka një Historia Osmane veçanërisht e shkruar nga nacionalist mallkon shpesh përfshirjen e shqiptarëve musliman në rebelimet e shekullit të 19 që rezultuan në toka të ndryshme në Ballkan, përfshirë këtu edhe Shqipërinë, në të cilat ushtria Osmane humbi kontrollin. Nga ana tjetër, historia shqiptare akuzon Osmanët se kanë shfrytzuar Shqipërinë për më shumë se 4 shekuj. Përveç kësaj, që kur shqiptarët luftuan dhe u shliruan nga Osmanët, ato historikisht i kanë parë Osmanët si të tjerë dhe Turqinë si pasardhësit e vetëm të këtyre të tjerëve. Ndërkohë që të dyja palët kanë ndërtuar mite dhe armiqësi kombëtare që kanë mbetur në retorika të qarqeve dhe politika nacionaliste kombëtare. Njerëzit e zakonshëm kanë vazhduar një marrëdhënie vëllazërore me njëri tjetrin. Lidhjet ndërpersonale dhe transnacionale të ndërtuara pas emigrimit masiv të shqiptarëve, sidomos nga Jugosllavia në Turqi, kanë luajtur rol të madh në këtë gjë. Për këtë qëllim, Turqia pothuajse asnjëherë nuk ka pasur probleme shqiptare si minoritet. Për këtë kanë luajtur rol dy faktorë. Në radhë të parë, emigracioni i shqiptarëve u pranua nga Turqia, sepse këta shqiptar kishin deklaruar përmes vizave që kishin marrë nga trupi diplomatik turk në Jugosllavi, se ata ishin etnikisht turq. Kosovën me vete i kam marrë Shumë të fala kjo zemër ju qonë Qokën e vetë kur nuk e haronë Epshë një di mora u të mbenë Dyre me dim Kosovoja benë Bizi mora dhore gërursen Selam sëre benden modursen Bizi topraklare gërursen Çok özledim söyle ne olur sen.